Shumë biznese janë në veshërsi nga Covid, por sektori ndërtimi duket se nuk është përfshirë nga kriza, madje përkundrazi. Sipas të dhënave të Instat, në 3 mujorin e parë të këtij viti, lejet e ndërtimit për ndërtesa të reja janë 251. Vitin e kaluar, për të njëjtën periudhë, ka qenë 184 leje ndërtimi. Pra në këtë vit, numri I lejeve është rritur me 36.4%. Ndar sipas qarqeve, Tirana është zona ku janë dhënë më shumë leje me 72, e ndjekur nga Durrësi me 44 dhe më pas Fieri dhe Lezhë me nga 26 leje. Dibra është qarku ku ndërtohet më pak, teksa në këtë 3 mujor janë dhënë vetëm 3 leje ndërtimi. Përsa I përket sipërfaqes që do të zënë këto ndërtime, ajo për llogaritje të jetë 599.446 metra katror, ose 79.7% më shumë se e njëta periudhë vitit të kaluar. Pjesa më e madhe e kësaj sipërfaqe do të ndërtohet në Tiranë, ku lejet përkthehen në 442.152 metër katror, e ndjekur nga Lezhë me 86.447 metër katror. Vlera monetare e këtyre lejeve të dhëna është 26.6 miliard lek, ose rreth 216 milion euro, gati dyfish më shumë se njëta periudhe vitit të kaluar. Vlera më e lartë është sërish në Tiranë me 15.6 miliard lek, ose 127 milion euro. Më pas vjen Durrësi me 20 milion euro dhe Vlora me rreth 18 milion euro.